Fotografia e parë. Fotografia e parë po më bën përshtypje të mua. Fotografia e parë, do më thonë, është foto me dy llojet instrumentev muzikore. Në atë ku, normal, ka qenë shumë formë defe, dhe unë e kom fillu me def me këndu, fillimisht. Aty kom pas dy vjetë, edhe kum dit me bërë qështu me via me def, po menoj via melodike. Kjo foto tjetër me gitare kom qenë në Tiranë, me një studio cilën e kom realizu. Kjo foto në mes është një foto që kom bo profesionale para 3-4 vite. Edhe kjo poshtë është foto profesionale që kom realizu në të njëjtën kohë. Kjo foto me zemër, këtë foto me zemër që kom bo dorën, kom dashtë këtë zemër me javë dediku edhe me javë kushtu krejt fanë sa fëmijë dhe njerëzve që vërtet të mdojnë edhe që mojnë shumë talentin temë dhe muzikën temë, se talenti përshirët vetë, do më thonë, s'po ka nevoj me folë, talent kom pasë prej fëmi. Foto tjetër që është e treta, këtu jam për ditë lindjen temë këtë vetë, ditë lindjen e 31, djali jam është ai naltë, që më ka kapë të qofa, Dionisi, Leandra është vajza e vlau tem edhe Leonisi djali vlau tem, cilët ma kam bërë shumë special këtë ditë lindje, se me të vërtet, kur ke të familjes afër, si do mos fëmit, do më thonë djali jem, edhe fëmija vlau të jënë diçka të pandon për mua edhe jënë pika jam ma e dopt. Edhe kësha doshmi përshëndet, fëmija vlau tem, si do mos përritën në mërgim, në Gjermani, edhe ti shumë shpesh me Ermaldi mi po edhe jo në nuk kom lidhë në Gjermani jo je lidhur thash me Gjermani jo me lidhur për shkak tyne Leandra është vajza vllotë cilën une kom pas gjithmon andra jo me ardhë më thonë njët e di që nusja vlot e falendere shumë kur ka mejt 7 zonë i pari person që më ka të regu ju më konë unë se kom qëllu në Gjermani edhe më karë me një test në dore edhe më ka thonë sa një parë që i kom thonë u konë i shala do zoti më konë vajz edhe zoti e falendere shumë a ka plosu dëshiren që thashtu ja kom lion edhe emri në në Leandra edhe Leonisi është shumë i mirë edhe këtë ditë lindje ma kam bo vërtit shumë special. Kjo foto poshtë është një foto që unë jom regullu, jom bugati prej një grimerit shumë të famë shumë edhe doshur, cilën e falendëroj Arbrin, edhe më ka dështu klipi adet prej një kompanija që kështu që unë kumet që shtu e bo me gati po, edhe kjo është një foto që kom një kujtem një shumë të mirë, se normal kom të nditën jo më bo gati, jo më mundu e krejtë edhe më fund nuk o realizu klipi. Kom edhe shumë foto tjera, po nuk o marit me... Për karjerën tënde, ku je tani? Qëfar je duke bërë? Po pregatit i kong të reja. Kom cek edhe ma herët që jo më të punu edhe një kong tjetër me Armend Regjepagicin edhe me Aida Barakun, Fationi një ashtu. Edhe jom të mundu me ecë avash-avash,